mbajt sot në Expocity Albania panajiri AGRO-TECH Expo Forum 2019, në të cilin shumë biznese përgjatë 2 ditëve do të prezantojnë produktet e tyre në dobi të agrobiznesit e agroturizmit. Pjesë e këtij panajiri, Credins Bank vjen me risitë e saj për konsumatorët. I pyetur nga News 24, Kamber Kasolaro, koordinator I Credis Agro, na shpjegon. Ky panajir, siç zhvillohet, është 360 gradë agro, pra është një panajir ku është tërësisht dedikuar për agrobiznesin dhe agroturizmin. Priten shumë marrëveshje biznesi, marrëveshje midis klientëve dhe furnitorëve, marrëveshje midis klientëve dhe bankave, një nisje, një marrëdhënie e re apo një zgjerim, një marrëdhënie ekzistuese. Banka merr pjesë edhe me degën e saj lëviz, duke promovuar për herë të parë në Shqipëri një degë lëvizëse që shkon aty ku është fermeri, aty ku është agrobiznesi, aty ku zhvillohet agroturizmi. Atë të gjitha ato biznese apo agrobiznese që nuk kanë mundësi që të shkojnë në një degë të afërt në bankë, shkon banka tek këto agrobiznese apo tek këto zona që janë më larg zonave të banuara. Risia e bankës Credins në këtë panajir është dhe prezantimi një automobili si degë, I cili do të shërbejë si një degë me të gjitha funksionet për ofrimin e produkteve dhe shërbimeve, si dhe shërbimin ATM. Objektivi kësaj degë lëvizëse është të ofrojë shërbimin klientëve edhe në zona ku banka nuk operon me degë. Është në fokus, vetë pjesëmarrja në këtë panajir të dedikuar tregon që banka e ka fokus, ka ngritur strukturat e veta këtë vit të reja të dedikuara për të ardhur në ndihmë dhe për ta zhvilluar, për të gjeneruar sa më shumë portofol kredie të agrobiznesit, të agroturizmit, por jo vetëm këtë, por edhe për të lidhur marrëveshje me klientët ndërmjet tyre. Vijim do ketë të tjera evente, të tjera forume që banka do zhvillojë me agrobiznesin, do jenë takime B2B, business to business, ku banka do ftojë në zona rajonale, në disa rajone të caktuar, aktorët kryesor të këtyre zonave dhe të gjithë këta rrjetin e vetë për të prezantuar me njëri tjetrin, për të njohur, për të lidhur marrëveshje të reja bashkëpunimi. Në këtë event të sektorit agro, Banka Credins mbështet fort strategjin për të zhvilluar agrobiznesin në vend, përmes ofrimit të produkteve, shërbimeve dhe financimeve bankare për klientët agro.